Ju gaboni natën dhe ditën. Sa i mëshirshëm është Zoti. Ju gaboni natën dhe ditën. Kurse unë i fali gjitha gjynafet, prandaj më kërkoni falje mu, që t'jua fal. Domethënë edhe në momentin që prishet balanci me veten, i vetmi vend ku mund ta rregullosh, ktheu ke Zoti. Allahu e di mirë me një fjalë dhe e njeh mirë laboratorin e rregullimit të nefsit, të shpirtit dhe të stonimit balancit mbrendshëm, ktheu ke Allahu i Madhnushëm. Bëj tobe, estagfirullah. Dhe asnjëherë mos i shko shejtanit mbrapa. Mos thuj unë gabova tashmë është përly nefsi im. Ktheu tek Allahu i Madhnushëm, ktheu tek unë thotë Allah. Unë i fal gjitha gjynafet pa përjashtim. Allahu i Madhnushëm e shtrin dorën e tij, pra të pendimit, natën, që të pendohet mëkatari i ditës. Dhe e shtrin dorën e pendimit ditën, që të, të pendohet mëkatari i natës, natën dhe ditën. Përderisa ti gabon natën dhe ditën dhe Allahu i Madhnushëm fal natën dhe ditë. Prandaj me fjalë mos hiq dorë nga Allahu.